Ndonë se temperaturat vijojnë t'jen ende të larta dhe jo shumë favorite për stinën, lulet që zbukuruan shkallaret e sheshit Liria në qytetin e Durrësit nuk janë më, dhe pse moti i favorizonte. Nga një vëzhgimi për mëngjesin e kësaj të enjte nga kamera e televizionit Adrianet, rezultoi se lulet ishin larguar. Në fillim të kësaj jave, ato u pan për herë të fundit në shesh. Duke se bashkia e qytetit ka vendosur që mos të qëndrojnë më në shesh dhe punonjësit e ndërmarrjes së shërbimeve kanë bërë largimin e tyre. Shkallaret e sheshit sot ishin bosh dhe qytetarët ishin mësuar me prezencën e tyre, kanë parë që lulet mungonin. Ishte vetë kryetaria bashkisë së Durrësit Emiriana Sako, e cila në një postim në rrjetet sociale më 30 gusht të këtij viti njoftoi për vendosjen e vazove me lule të ndryshme, të cilat krijuan një dekor të këndshëm gjatë ditëve të nxehta që vijuan edhe gjatë muajit shtator. Sipas kryetares së bashkisë, lulet u vendosën për të krijuar atmosferë në këtë pjesë të rëndësishme të qytetit. Dhe pse modeste për një shesh krejtësisht të betonizuar, nisma për vendosjen u pëlqyen nga qytetarët, madje lulet rroqën vëmendjen dhe të vizitorëve. Por ndonëse vendosja e tyre u bë publike, për heqjen nuk shpjegoi askush asgjë. Asnjë reagim institucional se përse u hoqën lulet, çfarë do të bëhet me to, asgjë nuk u tha. Ajo që duke qartë është se lulet nuk janë më në shesh dhe nuk dihet nëse do të rivendosen sërish.